Për shëndetjen zënës, tema që do të rajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasa e 10 është problemash me shmeantë të sistemeve të ekuacioneve. Ne, në orë të kaluara, pamë zidje në ekuacioneve të fëqis të partë, fëqis të dytë, po ashtu dhe zidje në sistemeve të cila ishin të përbëra nga ekuacione lineare ose nga ekuacione lineare dhe jo lineare. Sot do të shojim problema të cilat kanë të bëjnë me zidjen e tyre. Ne thamë që në qofë se një sistem është i përbërë nga ekuacione lineare ose nga ekuacione lineare dhe jo lineare, mund të ketë një zgjidhje, mund të ketë dy zgjidhje, mund të ketë pafundësi zgjidhje ose asnjë zgjidhje. Ata here, në rastin kur kemi të bëjmë me një ekuacion të fëqis të dy dhe me një ekuacion linear ose të fëqis të parë, do të kemi asnjë zgjidhje, një zgjidhje ose dy zgjidhje. Shohem konkretisht në mënyrë grafike. Në qëfë se kemi të bëjmë me një ekuacion të fuqis të dytë, thamë që paracitja grafike do të jetë parabola me njërën e kuqe. Dhe shojim të treja rastet kur mund të ketë një zgjidhje, dy zgjidhje ose as një zgjidhje. Qëfa shojim? Në qëfë se marim drejtëzën me njërën lejla, Shohim që parabola me drejzën me gjurën e la është prej në dy pika. Me qënë se është prej në dy pika, atëhere sistemi do të ketë dy zjidhje. Do të gjejmë dy vlera x, për pasoj do të gjejmë dy vlera y, po ashtu dhe dy qifte me koordinata x, y, që do të jenë zjidhje të sistemit. Në rastin e parabolës me drejzën me gjurë të gjelëbër, Shohim që ato takohen vetëm në një pik. Pra kanë një pik të përbashkët, që do të thotë që do të gjem një vlerë x, për një vlerë y dhe një qift të renditur që do të jetë zgjidhja e sistemeve x, y. Dhe në rastin e parabolës me, ndjur, me drezen me njërë blu, shohim që nuk kemi asë një pik të përbashkët. Në këtë rast, themi që sistemi nuk do të ketë zgjidhje pasi nuk kemi asë një pik prerje midis parabolës dhe drejtsës. Po vazhdojmë me një ushtrim. Perimetri i trekën që dy brinjishëm të dhënë është 50 cm, gjeni gjatësin e bazës të ti. Qëfa shojmë nga figura? Shojmë që kemi të bëjmë me një trekën dështë dy brinjishëm, ku brinjaca dhe brinja bëtësë është e barabartë. Thjesht nga kjo ide, ne atëhere për masat e tyre i kemi të barabarta. Kështu që 4x minus 4y do tjetë e barabart me x plus y. Duke i kaluar të gjitha nga një anë, do të përftojmë 3x minus 5y e barabart me 0. Nga anë atjetër, në thuet që perimetri është i barabartë me 50 cm. Ju dini që perimetri një shumë këndëshi në këtë rasti një tre këndëshi, gjende duke mbledhur të treja brinjët e ti, ose për masat e tyre. Atëhere, perimetri do tjeti barabart me 4x minus 4y, që është njëra për mas, plus x plus y, që është për masa e brinjës tjetër, plus 2x minus y plus 4 që është për masa e brinjës të tretë. Dhe pas i kemi bërë reduktimin e kufizave të njashme, do të përftojmë 7x minus 4y e barabart me 26. Me këto dy ekuacione, të cilat janë 3x minus 5y barabart me 0, që përftuam nga dy brinjët e barabart atë të rekënd që dy brinjëshëm, dhe nga perimetri 7x minus 4y i barabart me 26, duke gjetur zidjet e përbashkëta të këti sistemi, do të gjejmë vlerën x dhe y për pasoj dhe i gjatësit e brinjve të tre këndëshi. A të herë, si do të veprojmë, kemi përdorën mënyrën e eliminimit. Mi aftonë famë që njërën nga ndryshoret x ose y ta bëjmë me koeficient të njëjt për para ose me koeficient të njëjt por me shëjnë të ndryshme në mënyrë që ti mbledhim ose ti zbresim. Qëfar kemi bërë? Kemi shumëzuar ekuacionin e par me 7 dhe kemi përftuar 3x shumëzim 7, 21x, minus 5y shumë zim 7 minus 35y e barabart me 0 e 7, 0. Dhe ekuacioni do tjetë 21x minus 35y e barabart me 0. Në rastin tjetër, kemi shumëzuar me 3 gjdo kufis të ekuacionit. A të herë, 7x r3 er 21x, minus 4y r3 er minus 12y, dhe 26 er 3, 138. Dhe përftoj ekuacionin, 21x minus 12y barabart me 138. Pra, jemi në sistemi ekuacioneve linara. Pas i kemi mbledhur nga të dyja anët, ose në këtë rast me qënë se kufizat janë 21 dhe 21, pra janë me shënjë të një izbresi ma për anë, do të përftojmë minus 23 y, është e barabartë me minus 138. Duke pjestuar të dyja anë, do të gjejmë y psilonin e barabartë me 6, për jedhoj x -i do të nadal i barabartë me 10. Për x të barabartë me 10, ne duhet gjejmë bazën. Ata herë, 2 shumëzim x i 10 del një z, minus për y të barabartë me 6 do zvënsojmë dhe kemi 10 minus 6, 4, 4 plus 4, 8. Pra, gjatësia do të nadal e barabart me 18. Kalem në një problem. Në një eskursion morën pjesë 230 në dhe 29 në mësues. Ata u dhëtuan me autobus të vejgjën dhe të mëdhenj. Autobusët e mëdhen kanë 55 vënde, se cili dhe autobusët e vejgjën kanë 39 vënde se cili. Nëse gjdo autobusë, nuk përmban vënde rezervë dhe janë gjithsej 5 autobus at, që bëjnë këtë uthtim sa autobus të se cilit loj u përdorën. Qëfar do të bëjnë? Do të shënojmë me x numri në autobusve të më dhe me y numri në autobusve të vejqët. Dhe do të formojmë ekuacionet. x plus y baras me 5 dhe 55x plus 39y barabart me 230 plus 29. Këto dy ekuacione i vendosim në sistem, në mënyrë që duke gjetur zidhjen e sistemit, kemi gjetur edhe zidhjen e këtyre ekuacioneve. Kështu që x plus 5 baras me 5 dhe 55x plus 39y e barabart me 259. Kemi nëzirë nga ekuacioni i parë, duke përdoru metodën e zvëndësimit, x-in, x i barabart me 5 minus y, i cili është zvëndësua në ekuacioni 2 në vënd të x-it, dhe kemi 55 shumëzim 5 minus y plus 39 y baras me 259. Benë zbërthimin e klapës dhe përftojmë x baras me 5 minus y dhe nga ekuacioni 2 pas zbërthimit, kemi 275 minus 55 y plus 39 y baras me 259. Duke bërë duktimin e kufizave, do të përftojmë sistemin me ekuacionet x baras me 5 minus y dhe 16 y baras me 16. Nga ekuacioni 2, një afton që të pjestojmë të 2 anët me 16 dhe përftojmë y psilonin të barabart me 1, të cilin po të zvëndsojmë të ek ekuacioni par, x do tjetë 5 minus 1, 4. Pra do të nadal një zjetë x i baras me 4 dhe y psiloni i barabart me një. Për të dhe në përgjigje problemit, Themi janë 4 autobus të mëdhenjë, pasi ne me x shënuam nëmrin e autobusve të mëdhenjë, dhe një autobus i vogël pasi me y shënuam nëmrin e autobusve të vejqelë. Ushtrimi tjetër, zgjitni grafikisht ekuacionin. 5x minus x në 4 orë plus 2, e barabart me 2x plus 1. Qëfar bëjmë? se cilë në anë e barazojmë me y-ni. Dhe në këtë mënyrë do të përftojmë dy ekuacione. y baras me 5x minus x në 4, që është një funksion i fuqis të dytë, dhe y baras me 2x plus 1, që është i fuqis të parë. Grafikisht do të paracesin 5x minus x në 4, do të paraces një parabolë, dhe y baras me 2x minus 1 do të paraqes një drejtës. Shohim që priten në dy pika. Pik prerit e këtyre dy grafikve do të jenë zgjidhje për ekuacionin, do të jenë vlerat të përaftër, përaferta pasi si që shikni nuk kanë një vlerë konkrete. Si që e thamë, Grafikisht gjemë zgjidhje të parafërta. Për të gjetur zhidjet e sakta, ne të të përdori një nga metodat algebrike. Ate ere, x në katëror, minus 3x minus 1 e barabart me 0. Kjo përftohet nga hedhja e të gjithave kufizave nga e njëta anë, tek ekuacioni i parë që nash dëmë për të zgjidhur. Duk e gjetur dalorin, të barabart me bënën katëror minus 4 atëse, ka dali barabart me 13 pasë vëndësimit të, bës as dhe cës, me qënë se është pozitiv, do të kemi dy zgjidhje. Do të kemi x një është i barabart me minus b plus një katroj dalorit në bi 2a dhe del 3.3 dhe x dy është i barabart me minus b minus një katroj dalorit në bi 2a që është e barabart me minus 0 presje 3. Për vlerat e x-it, ne mjafton të zvëndësojmë dhe mund të gjejmë vlerat e y-it nëse cilën nga uh, funksionet që ne përftuam. ushtrimi tjetër, zgjith një sistemi në ekuacioneve. Shohim që ekuacionet tek sistemi nuk janë lineare. Ata herë, kemi 2 në fuqi x plus y e barabart me 32 dhe 3 në fuqi x minus y e barabart me 6561. Qëfar do të bëjmë? Do t'i këthejmë numrat që janë nga anë e djathë me bazë, sa që është baza e fuqisë nga ana e majtë. Pra, 32 dhe do të shprejim si një numër me bazë 2 në fuqit të 5. Kurste, 6.581 do të shprejim si një numër me bazë 3, pasi dhe nga ana e majtë kemi bazën 3, dhe shkruhet si 3 në fuqit të 8. Në rastin, kur kemi bazat e një taj që të kemi dy numërat të barabart, mjafton që të barazojmë dhe fuqitë ose eksponentët. Pra, x plus y baraz me 5 dhe x minus y baraz me 8. Në këtë rast, kemi të bëjmë me një sistem të ekuacioneve lineare. Qëfar bëjmë? Mi afton të përdorim metodën e eliminimit. Bledhim anë për anë, sepse kemi kufizën plus y dhe minus y, të cilat reduktojnë dhe dele barabart me 0 x plus x është e barabart me 2x dhe kjo është e barabart me 13. Duke pjesuar të dy anët me 2x i deli barabart me 13 të Në njërë nga ekuacionet, ka marrë x plus y baras me 5, kam zirë y nëse mund të bëni direkt atje zvëndësimet, duke zvëndësuar x-in me 13 të dhe mund të gjeni vlerën y. Me gjithatë, y barabart me 5 minus x, pra 5 minus 13 të dytat dhe y deli barabart me minus 3 të dytat. Pra e sistemi do të jetë qifti x, y, pra qifti 13 të dytat dhe minus 3 të dytat. Ka qishte tema për sot, ju falenderoj për vëmandja.